Do të flasim në këtë moment me një personazh sepse duket sikur jo ka humbur absolutisht sepse ata që e ndjekin Instagram, që shohin daljet e saj publike pa diskutim që e shohin edhe e ndjekin. Por unë dua ta marr në këndvështrimin tjetër për ta njohur pak edhe pak më personalisht. Bëhet fjalë, unë do them emrin e plotë të saj dhe sapo të them pseudonimin se si njihet të gjithëve ju pa diskutim që ju bie ndër mend, bëhet fjalë për Kristiana Ndreçka. Kiçe, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit shumë që je në studio me mua. Faleminderit. Ku ke humbur? Jam marr pak në jetën time, jam larguar pak. Jam larguar nga rrjetet sociale, doja hapësirën time. Edhe doja kohën time, u largova pak. Mendoja që të distancohesha pak dhe të merresha më shumë me veten. Ke bërë shumë buj në rrjetet sociale. Unë jo pa qëllim të kam quajtur blogere, sepse janë shumë ta, sidomos intervistat që ti ke dhënë, fakte që ke nxjerr, kjo lirshmëria jote. Mendojnë që njerëzit i merr malli të të kenë dhe ti rikthesh përsëri prezencës në rrjetet sociale. Për te i atyre që të njohin nga afër, që është tjetër gjë. Po, po normal më shkruajnë, s'jema jo kiqe më parshme, nuk të dua më të kiqe më parshme, edhe kur kam qenë në një format të madh, duam kiqen, pse nuk jema jo kiqja. Po pse gjërash. Ke bërë këtë lloj kthese, po themi? Sepse njerëzit nuk ka nevojë, ose ndoshta ka menduar që të ndryshoja pak. Të ndryshoja pak edhe... Të ka rezultuar për mirë ky ndryshimi? Normal. Mendoj unë që më ka rezultuar dhe shpresoj shumë që dhe njerëzit të mendojnë atë që... Në momentin që fillove të merresh shumë, po themi të bëje rolin e blogeres, pa. Të dilje edhe të ishe... Para 7 vjetësh. Të ishe akoma më mirë, të ishe më prezente edhe... Ti thoje gjërat ashtu si që janë, çfarë të shtyu nga unise dhe e kishe menduar që do arrije këtu ku arrite? Shiko, unë që e vogël, kam pas shumë qef televizionit, kemi një yll televizioni, një moderatoret, kemi emisionin tim, të marrë pjesë në për intervista. Ta mama atë që kam menduar unë, Zoti ma solli, dhe i ndiem shumë mirënjohës dhe falënderuese. Edhe, do me thënë, diçka nisi, kam qenë në Greqi, nuk dija fare, nuk, thjesht dija atë rrjetin social Facebook, rastësisht me i shoqen time, kam thënë në një intervistet e tjera, rastësisht me i shoqen time, hapim një Instagram, kupton, edhe ndoshta bëra buj, mendoj që kam qënë femra e parë, shqiptare që qesh dhe mendoj ndoshta si shbëri buj Blona që rreti. Cili ka qënë, po themi, skupi i parë që ke bëra e që të ka dhe në famën, më rifresko pa kujtesën? Çfar ke bërë ndonjë gjë që ne e quajmë të pazakont ose nuk e marim guximin ta bëjmë ne të tjerët? Sepse isha femër, dola të tregoja se si duhet femrat, në mos femrat shqiptare, mos të ndjenë të paragjykuara, të bëjnë çfar të duan, të zgjedhin çfar të duan, qoftë të bëjnë diçka edhe në qoftë është gabim, qoftë ato ndjenë mirë me veten e tyre, pse jo mos ta bëjnë, le ta bëjnë. Edhe i them gjithmonë dalë edhe në Instagram ose në TikTok, se ka dalë trendi i ri TikTok tani. Ja aktive aty? Jam, po, me ato merrem, merrem dhe me reklama, që vazhdojnë akoma. Edhe, kështu do me thënë, po që më shtyu, qëfar më shtyu... Originaliteti ndoshta që ke? Po. Si e mirë pritur nga shëqëria, kur fillove të bëshe e famshme, po themi në rrjetet sociale, qëfar të thoshtë shëqëria, pas e duan dalim të kë familia, si e ka pritur të fakt? Shëqëria, unë jam një tip që unë nuk pyes njëri, e kupton? Atë që thëm, e bëj, edhe kam qefta bëj atë që dua, edhe e arri atë që dua. Qëfar më thoshtë shëqëria, normale fillimisht me ndonin negativisht, shëqëria flasje. Mua së më intereson farë se që me ndonë shëqëria, asë një njëri së më intereson. Për pjesë në familjes nuk kam folë kur në intervjisa dhe nuk do atë flasë kur. Okej. Nuk kam dëshirë ta për... Okej, jo, me ndonë mos nështë ta kishtë një opinion edhe një... Jo, nuk... Kjo është e drejta jote dhe unë jam e respektoj. Dua shumë edhe më duan shumë kaqë, nuk flasë për ta. Edhe e respektoj këtë pjesën pa diskutim. Nëse kiqja nuk do t'ishtë kjo që është sot, me qëfar do t'ishe marë, ku e projekton vete nëse do t'kesh një jetë tjetër apo në një jetë tjetër, qëfar do t'kishe bërë? Televizionin e kuptova dhe është okej. Më pëlqen shumë televizionin edhe do vazhdoj. Po edhe e bën mirë të gjënë. Do vazhdoj, se do me thënë humba disa ko, por ta në rikëthejmë prapë me intervjisa,
edhe ndoshta, por ndoshta, mund të marrë pjesë në një format. Kam shumë dëshirë të marrë pjesë. Do të pyes unë, do të pyes tek ai formati që ke qenë. Ke qenë një të ngjashëm në Kosovë. Po, kam qenë i referohemi formatit të Big Brother, sepse është një patent ndërkombëtar edhe që po realizohet prej vitesh në fakt, realizohet në Shqipëri, si vjet është edicioni i dytë me personazhe publik, personazh të njohur. Më thuajnë që kësi e shikon të atë formatin, këta aktualin, pëse do kalojmë të pjesa që ke qefti? A, ty mua më pëlqen Luizi, a jeshtë djeli shpisa, a jeshtë zjarri, a jeshtë... E kam pra, shumë qef, a jeshtë... Pra, dhe ti Luiz? Po, unë do shta jam tipi Luiz femër, në versioni femër. Dhe kam qënë, dhe në, kur kam qënë në formatin në Kosovë, kam qënë kopja e ti. Pavërsi se nuk zjati shumë, sepse për arsye shëndetësore, nuk zjati shumë edhe u tërhoqa. Më ke thënë që ke dëshirë të marrësh pjesë në Big Brotherin e vitit të ardhshëm. Shumë. Çfarë do t'i ofroje ti asaj shtëpie, po themi, që të pranoheshe dhe të votoheshe nga publiku për qëndruar sa më gjatë? Thjeshtë do jepja, do me thënë, mendoj që do jem shumë tamam si Luizi, se unë e njoh veten, se ka marrë pjesë në informatë të tillë dhe ka funksionuar po të njëjtë si Luizi. Mora Luizi sepse kam shumë gjanë edhe më pëlqen shumë edhe më mbështes shumë. Kur mërzitet ai edhe unë mërzitem. E kam shumë kështu. E kam shumë të pëlqen. Shumë qef shumë, më pëlqen shumë. Shumë, shumë. Do ta takosh kur të dal nga shtëpia? Normale, normale. Jam e sigurt që Luizi ka qenë në gjithë ata njerëzit që më ndjekin, mua ka qenë dhe Luizi. Jam shumë e sigurt. Po normal se unë një jam dhe nga personazhe publike. Derisa. Kështu që asaj shtëpie unë do t'i jap shumë gjëra të bukura. Mendoj që jam më VIP se disa VIP-a që ka marrë pjesë aty brenda. Edhe mendoj që sepse njerëzit nuk kanë nevojë vetëm të shohin njerëzit kanë nevojë të shohin një kiçe. Një kiçe, një personazh të një kiçe. Cila është shmënduria më e madhe që mund të na e thuash, ndoshta që ti ke bërë për dashurinë, nëse mund të të pyes. Për se dashurin. Jenë aty shumë e drejtë për drejtë. Pa. Po mirë, sa të mendosh të për dashurinë, cila ka qenë shmënduria më e madhe që ti ke bërë në rrjetet sociale? Që po ti riktheshe, për shembull, nuk do ta bëje më. Se për dashurinë e kuptova që ma na shkalove pyetjen, po do ta bëj prapë. Okej. Okay. Në rrjetet sociale kam gabuar disi në fillimet e mia që se po mirë, sepse çdo njeri bën gabime po, për shkak të mos ditjes së përdorimit, po, është krejt normale. Në momentin që kam shar ose kam gjykuar dikë ose nuk e di domethënë, ky vetëm ky gabim. Kurse të tjerat, un tani do kisha shumë dëshirë që tisha edhe një herë ajo kiçja që ajo kiçja gazmor, ajo kiçja siç njerëzit e duan. Mendoj që nuk e preferojnë këtë kiçen sot. Por çdo gjë është me mosh, me nerva, me. Jo, kaq serioze do të thuash. Jo kaq serioze. Por kjo ti mund t'i bësh të dyja shumë mirë mendoj unë. Dhe njerëzit ta arrin ta bëjnë diferencën kur kiçja poston në Instagram, është në një lloj aktrimi po themi. Po, normal. Dhe kiçja në intervista të tilla apo në kushte të tjera është krejt normale dhe është një vajzë serioze në gjërat që bën. Po, në mendoj që bolle kam shfaqur atë kiçen në Instagramit, kurse tani duhet shfaqja të kiçen e televizionit. Kështu që prandaj unë duhet të marr shumë. Për dashurinë s'mu përgjigje. Për dashurinë çfarë? Më thuaj një çmenduri. Nuk jam e dashuruar. Nuk jam e dashuruar. Kështu nuk të pyes se nuk duhet të vë në pozitë. Nuk je, e the vetë se nuk je e dashuruar. Po nuk ke bërë ndonjë çmenduri për dashurinë, për një çon që e ke pasur qef. Që kam pasur në ose fakt, që ke qenë në një lidhje ose që ke qenë në njohje. Nuk e ke bërë një çmenduri ti me tipin tënd të besoj. Kam pas një lidhje me një djalë. Ke bërë çmenduri për të? Çmenduri. Mirë, se varet se si konceptohet çmenduria, ëh? Po pra. Ato që e mendon njëri si të çmendur, nuk e mendon tjetri, e mendon normale. Shiko, unë çmendurira bëj në çdo ditë të jetës time. Bëj çmendurira me maçogun, bëj çmendurira me Instagramin, çmendurira me veten, me veshjen. Bëj çmendurira të lezetshme, të bukura. Për dashurinë nuk dua të flas fare. Si jam e dashuruar, nuk e di. Nuk ma mbush njëri mendja, sepse dikush më ka lënduar edhe është e vështirë për të. Është e vështirë. Kam bërë shumë gjëra për dikë, nuk është se kam bërë një çmenduri.
Kam bërë shumë gjëra për raport, në një raport, ndërmjet dy personave patjetër që njëri je pak më shumë se sa i tjetri. Kam dhënë shumë dhe s'kam arazje. S'kam arazje. Edhe se falat të njëri. Nëse do të propozohet merrje pjesë në një film, pa. Cili do të ishte roli që do preferoje të luaje që i shkon përshtat natyrës tënde? Do të njohim çik më mendoj, shumë. Mendoj police? Ndoshta aty do hyja. Te bota e krimit, apo jo e krimit. Mim, policia lufton krimin, po ti do jesh nga krau tjetër. Po pra, të po thëm, ose police, ose se di. Do, për shumë po të merra pjesë në një film, do doja shumë që t'isha aktore kryesore. Nuk doja t'isha thjesht ku dy unë. Sa për numër. Po. E kuptoj, ke marrë ndonjëherë ndonjë ofertë për film? Po. Ka marrë të... E ke realizuar apo e ke refuzuar? Ja. Sepse unë disa gjëra i kam lënë pezull në jetën time. Thonë do bëj këto e kam lënë, do bëj këto e kam lënë, do bëj këto pasaj, nuk e di pse. As vetë e di pse, kupton? Shumë gjëra pezull, nuk e di. Do shta dua të dalte pjesa e dashurisë që kam munguar këto kohë, ka qenë edhe pak ndikimi pjesës e dashurisë, e kam kaluar pak keq me të njëri edhe prandaj kam doja ta anashkaloja pyetjen. E kuptoj. Okej. Dua të marrë një koment nga ana jote për rinin shqiptare. Cilat janë gjërat që të pëlqejnë shumë tek rinia e sot me shqiptare, ku je pjesë edhe ti, sepse dhe ti je vajzë shumë e re, dhe cilat janë ato gjërat cilat ti nuk i pëlqejnë fare, po as pak, dhe do duhet të ndryshonin në shoqërinë shqiptare? Tek të rinë të flasë. Tek të rinë ma nuk më pëlqejnë, sepse ka dhe nga ta që janë 16-15 vjeç edhe janë pjesë të drograve. Gjithë unë nuk e kam, pjesë të duhanit, pjesë të drograve, dhe do i bëja thirje që të largohesh nga droga, se mos nga droga është shumë e tmerrshme. Sepse të shikosh një fëmijë që pi drogë, një adoleshent, qa mund të presësh nga i njëri. Edhe mendoj që edhe rrjetet sociale njerëzit i kanë... Ndikoj negativisht, po. Rrjetet sociale ndikoj negativisht. Kur kam dalë unë në fillim, nuk ka pas njerëz si që dalin sot në TikTok, sepse në TikTok po shojmë shumë dhe mua realisht që jam një personaj shumë i njohur, publik, figur publik, mua më vjen shumë zorë që t'hap TikTok-un, bëj një live, sepse më shfaqen parasysh komplet gjithë, shikoj femra që shahen, bëhen, bëjnë çdo lloj gjëje, bëjnë gjëra domethënë edhe e quajnë veten të ndjekur, unë nuk e kuptoj këtë gjë. Realisht mua më vjen shumë turp. Më vjen shumë turp se sa shoh disa femra që kanë degraduar fare. Kanë degraduar, dalin aty në TikTok, nuk e di. Edhe unë që jam një personazh publik, nuk dal, nuk e bëj këtë gjë. Çfarë mendon se ka ndikuar për këtë, po themi degradim të rinisë shqiptare? Kush përveç rrjeteve sociale që e the? Këto drograt, këto rrjetet sociale. Ato me çfarë merret kiçi aktualisht dhe si e kalon kohën e lirë? Jam kurioze të di. Kohën e lirë unë e kaloj më shumë flet gjumë. Më pëlqen shumë gjumi, nuk e di. E kaloj me maçogun tim, dal shëtis. Bëj punë të shtëpisë sepse jam shumë kështu te shtëpia dhe pastërtia gatuaj, më pëlqen shumë. Gatuan? Gatuaj, live shi, pastroj veten, e mbaj veten, më pëlqen. Organizon, po themi darka të ngushta me miqt që të gatuash ti, t'ju ofrosh një darkë apo një drekë. Ndonjëherë me shoqen time, ndonjëherë me shoqen time, dalim, bëjmë. Po mua më pëlqen shumë që të flej gjumë. E kam shumë kështu gjumi. Ç'mendim ke për jetën e natës që bëhet në Tiranë, në kryeqytet kryesisht? Të pëlqen apo ka ndryshuar pak mënyra se si të rinë sot kënaqen? Shiko pak, jeta e natës është e bukur. Normal në Tiranë është kryeqytet, e kupton? Mendoj që jeta e natës së verës, vera është më e bukur dhe mezi po e presim. Se di, ndoshta njerëzit, po edhe të dalin për natë bëhet e bajatshme. E kuptoj. Sepse të shkosh në klubet e Tiranës, shef të njëjta çdo natë të njëjta fytyra. Po sepse një kontingent është ai që del. Duke pirë alkol, duke, nuk e di, domethënë çdo natë shef të njëjta fytyra, mund të dal shumë rrallë, se ndoshta më ndikon edhe kjo që jam personazh publik edhe stepen pak nga kjo, nuk dal, nuk para dal. Më pëlqen, nda që kam dal shumë edhe tani ka ardh, mendoj me mosh, që dua, po me mosh pra, dua që të rri pak. Të rri, mos të dal shumë. Mos ekspozohesh. Po, mos ekspozohem. Plus edhe jam njëri publik dhe kam shumë të vështirë. E kam shumë të vështirë të dal me një familjarin tim, të dal me një shoqen tim, të dal me një shokun tim.
sepse nuk u ma beso, unë ndjem dhe pak e mërzitur, po dhe e lumtur për këtë gjë. Sepse edhe njerëzit kur më shohin më përshëndesin në llojet e moshave më të ndryshme, kupton? Edhe më bën të ndjem dhe mirë dhe keq, sepse dua të dal me shoqen time, nuk mund të dal dot se vjen te tavolina, ua të bëjmë një foto, ua të bëjmë kështu, unë ndjem normal, ndjem me privilegjuar dhe i falenderoj shumë që më ndjekin dhe më suportojnë, sepse unë jam një njerëz që ndiqem nga gjithë. Gjithë, ku ka shqiptar. Sa ndjekës ke aktualisht në Instagram? Aktualisht kam 10.000 ndjekës në Instagram, kurse në, sepse njerëzit... Ndryshojnë në TikTok, po? Po në TikTok, jo, njerëzit kanë inate dhe blokojnë, ose ka se dhe unë si jam marrë shumë e të, por do merë. Edhe në TikTok kam 50.000, 55.000. Më shtohen, do me thëmë vetë, nuk bëja si një gjë interesante, më shtohen. Më kanë qef, më kanë shumë qef. Kur isha te formati në Kosovë, thoshim pse dole, pse bëre, pse t'ishe më e mira, kështu. Pale kur t'futem, me ndoj dhe supozoj që t'futem në Big Brother. Unë me zi po presë të të ndjek, kur të vijaj i moment, ja, ikën muaj, t'besoj shtator, tetori, fillojnë bëhen. Se di, shpresoj shumë, zjedit, shumë. Po do, e di unë që do shkoj diku kjo mesaj, shu që do ndiqet edhe, jo vetëm këtu, po njerëzit në njërë atë energji që për cilin atë feedback pas ta i marin dhe plëcojnë dhe realizojnë dëshirat e tyre. Mendoj që po, sepse ata persona që do më ndjekin, do të din shumë mirë se kush jam unë, edhe çfarë do japun për publikun. Sepse jam shumë e sigur, unë në çdo intervistë që kam bërë, më kanë thënë të gjithë gazetarët që ke pas një shikueshmëri shumë të madhe. Një nga njerëzit më të ndjekur dhe më të klikuar. Të gjithë ata njerëz që i shefti tani, që janë të famshëm, që janë për televizionet, kanë qënë të gjithë, njerëzi më kanë ndjekur, më kanë suportuar. Edhe ndjem shumë krenare që unë ndjem shumë krenare kur shoh VIP-a dhe më përqafojnë njerëz publik. Ku e shikon veten pas 5 vitesh, po themi? Unë kam shumë qejf televizionin, moderimin, skenën, kamerat, televizionin. Shumë qejf. Dua shumë që të bëj një emision. Dhe unë turoj shumë që të arrish të kesh një program tëndin dhe të shikojmë edhe në këtë pozicionin, po themi serioz, ashtu si që je moderatore dhe drejtuese një programi televiziv. Të falenderoj shumë që ishe në studio, të uroj gjithë të mirat edhe me zi po pres për dy gjëra nga ty. Të shohë në Big Brother në sezonin e ardhshëm, dhe pse jo me një projekt televiziv. Ti me ndonë se do e vlente në Big Brother? Po pse jo? Pse jo, eksperiencat janë unike, janë interesante, për ata që kanë qef të provojnë të tila sfida, unë për shumë nuk e gje vete, nuk e shok do të veten pjesë të ati formati. Unë e shok, por për individ që mendojnë që janë, do me thënë, të prerë për atë gjë, absolutisht po. Mendoj që jam e prerë për atë gjë, sepse jam shumë, tamam Luiza 2, ka që kam që të thëmë, Luiza, Luizi. E gjithë e fix për caktimin, ki që shumë falemderit e njerë. Falemderit, bjeda, shumë falemderit shumë.